Sonja dhe Zotri, mirë se erdhët në He She's On Top. Një Eduard Trokitja më pari për finalistët tonë. Urim e grupi. Jeni shumë bukur të gjithë finalistët. Jeni yja. Po shkëlqeni. Faleminderit shumë Nag. Nag është gjithmonë shumë i ëmbël nga goja. Unë po prit manush, A që në këtë e i mikrofonuar të, pra ndaj flet. Tani, fillimisht do doja ta nisja me një falënderim special për ty Manush, sepse Manushi faktikisht javën e kaluar më ka zëvendësuar në mënyrën më të denjtë të mundshme. Na ke munguar më. Tani, e rëndësishme është të kujdesemi për shëndetin mbi të gjitha, kështu që fal zotit jemi të gjithë shumë mirë, por vëmendja nuk do të jetë sot te unë, do të jetë tek ata, nuk do ja u marr vëmendjen. Patjetër që fillimisht duhet nis falënderimin nga gjithë bashkëpunëtorët e mi, Graciano. Drita si vetëmi. Faleminderit për suportin tënd. Çdo herë që ke qenë, do me thënë që ke pas nerva për mua fillimisht. Normal. S'ke ku ikë, no? Gratia në zuke kemi në mikrofon që më shflasi. Okay. Po në rrasa i do të thot diçka, ja ku e ka. Po pra. Po thoje që mikrofon nuk isha, po gjithmonë do jem aty për ty. Edhe unë të atak. Edhe unë atak që s'ka ku ikë, ndeshe apo s'deshe. Nevina, gjithashtu faleminderit që ishe pjesë e Shizon Top. Levina ka qenë edhe pjesë e juris, që këshillat e saj kanë qenë shumë të vëra për gjithë ju, besoj. Edhe kanë shijuar shumë. Vërtet kënaqësi dhe faleminderit. Faleminderit shumë Levina. Manush, me ty e mbarova. Ervini gjithashtu pjesë e juris, se si mund ta vazhdoja në Shizon Topin pa mos e pas një herë Ervini në juris, se distim ka ikë gjithato sezone përpara që ishe, por ja. Më ruajnë mua, më ruajnë si ujë pakat dhe ja ku erdha. Mëshira për të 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 si duket grimi Ervinit sot? E di pse se ka bërë vetë. Me vetë. Shumë mirë duke. Shumë mirë të një ka fare, do të shumë të bërë një e para. Duke shumë mirë Ervin. O, të një arishet. Një manushin dhe kasimet e ti. O, më hikën rafet të zemrës, jam okej. Sukcese sot gjira. Faleminderit shumë vini. Dhe së fundmi, gjithashtu do të falenderoj edhe Denisën. Denisa ka qenë edhe pjesë e She's On Top. Tani, Denisa, unë e di që ta çamarrokët kanë lodhur i qik ty. Ata janë bërë telenovela ime preferuar. Ja. Por më duket se e ke shijuar, apo jo? E kam shijuar pa fund gjëra. Të ka pëlqyer këtë eksperiencë. Të falenderoj shumë për këtë eksperiencë. Të pa arruar në She's On Top. Në She's On Top. Dhe të dua shumë. Është bird. Më vjen shumë mirë që e ke shijuar. Gjithë ka një pyetje. Po. Historia e TikTokut të Sivjecit që ka qenë një thyrje totale e She's On Topit. Është diçka influencë Denisës? Po patjetër. Denisa gjithmonë ka influencën e TikTokut kudo që shkon. Sigurt ta telenovelë. Është mbretresha e TikTokut, Denisa, nëse nuk e dini. Është diçka çorele. Po ajo është ajo. Tani është momenti të falenderoj gjithashtu edhe gjithë konkurrentët që kanë qenë pjesë e hidhe She's On Top. Të po këti sezoni, faleminderit grupin shumë që keni ardhur, jeni shumë të mirë si gjithmonë, janë edhe ca këtej, ca ande, jeni ndarë pak, po nuk ka problem. Normalisht që duat falenderoj edhe të gjitha vajzat që kanë qenë pjesë e gjitha She's On Top-eve sezoneve me radhë, që kemi i e, duke një shumë të mira. Dhe normalisht si për fund, i lë dy qërshijat bitort kësaj radhe, Megi dhe Beni. Përshëndetje vajza. Përshëndetje. Megi me stil të risët, nuk dhja. Ta man të qërë të përmbarojmë, ta mbyllim të punët rrëtë me një të tonë. Vajza, si keni qenë këtë javë? Tani më jemi në finale, besoj që ato emocionet... Po, jo s'kem pas emocione. A, s'keni po, ti e në regull, ti e pa emocione. Jo, ti e pa emocione, ti fol për vete, po, unë kam pas shumë. Ti emocione?
Po, pse, unë nuk jam njëri si mund të emocionu. Binjaka, o zotë filluan të zhjen të binjak. Tani dhe me dhe mirë keni qenë. Po, keni qenë. Gjë e rëndësishme që ti t'jesh më mirë. Po, jam shumë më mirë. Dhe sot më duhet të them se ti bërë shumë qoka, por mendoj që ti je personi që duket më bukur në këtë salë. Bravo, Megi! Faleminderit. Je fyer fuqishëm. Nuk më besohet që Megi sapo na dha një kompliment. Mendoja shumë gjata, thoja, mos ta thoja, po thonë ta që me thonë. Më vjen mirë që the. Faleminderit edhe një herë vajza shumë. Ishte shumë kënaqësi që ishit pjesë e Hi dhe She's on Top 3. Unë jam kënaqë pa fund me juve. Janë kënaqë edhe gjitha ta besoj që në ndjekin, se i kam parë komentet. Keni qenë gjezeshme me sa gjëra, jeni bërë sa meme aty këtu në vendet të ndryshme të rrjeteve sociale. Dhe tani si gjithmonë që mos gjasë më shumë, është momenti i të ftuarës së tretë. Po po, është e ftuar, është vajzë. Ne vetëm vajz, që ju e keni shumë gjan faktikisht, është një vajz që keni pasur mundësi ta shihni në ekranet tuaja në shumë forma të ndryshme. Na ka bërë të qeshim, të qajm, ta ndjejmë aq shumë dhe mbi të gjitha është këngëtare dhe me muzikën e saj na e bën mishin kokrë çdo herë. Ftojmë në skenë mikeshën time shumë të mirë, një shpirt shumë të madh si Fifi. A mja njësë kështo. Hajde, Fifi. Kërë si mundin ku. Mirë se erdhe në Shizon Top. Mirë se ju gjeta. Tani, me Fifi sezonin e pare kemi njësë së bashku. Dhe më thënë, e kemi njësë. E kemi mbyllë. Më sakë, sepse Fifi ka qenë në finalen e Shizon Top 1. Një. Dhe tra ditën po e vazhdojmë tek treshe. Yeah. Ma. I kom qepta në nga tek. Okej, mirë. Okej, te katra e lëm pauzë, te pesta me kisnat të dhejemi. Ose komu si te nonshe. Lartë shkoj. Ti Fife, mu më ka thënë, a disi më sakt më ka thënë, që ju e keni ndjek pa fund Shizon Topin. Po, e kena ndjek. E kemi ndjek. Mirë. I loved it. Me vërte? Yeah. I loved it. Ka pas shumë personazhe interesant, ka pas shumë ftyra interesante, trupa interesant, lëvize interesante. Okej. Nashta në ajerë dhe të egzagerume, nashta dhe në ajerë kështot, po. Do me thonë, në fund ditës, jena bashkë me Adisin, kena dalë në konkludim, bashkë me ato komentet që japke juria, a këpëton? Do me thonë, që atë ishën ata, ishën dhe një menje. Okej, në vjenë mirë, mirë, Fifi. Pasarela, është për ty. O, gjirë, qëtëm gjirë. O? Gjira, një sekund. Se jemi vetëm 10 metra larkë shpisë, bëja që këtë pytjenë si në dietë. Jo, falim dirët. Tani, filata për Fifin. Tani, unë me Fifin i kam bët 2 muha bete, pra ndaj nuk i bëra pytje Big Brotheri. Ndërko që Fifi rehatohet, ne të dashur meq kemi përgatitur një klip për finalistët tanë. E ndjekim së bashko. Kalon në finale, Denise. Jam kënaqur që kam arrit me tregu pikat e mija të karakterit, pjesën që dita mbaj dhe veten, që e mundu me qenë me kam tokë, babi është i lumëtër. Edhe a i ndjetë kënaqur me veten e vetë kërë më shëfë mu në ekran, edhe shëfë djalin që vete ka eduku. Kjo ishte e arsyja ma mave, dhe më thanë. Por në që së si fitojnë, s'ka kush për ta fitu tjetë. Besilda. Në fakt, ka patur shumë momentet vështira gjatë rrugëtimit tim këtu. Ditën kur ka dalë emisioni, kisha shumë turp dia nga shpia, sepse mendoja, okej, do dalësh, do thonë njerëzit shikjo, që tha këtë gjën, ose do më parazgjikonin. Po qenë gota? Po. Biseksuale? Biseksuale, po. Është era parë që e pranoj para gjithë. Kam parë një video që kisha koment nga më të tmerrshmet, për mua dhe për prindërit e mi, që prindërit e mi janë pika ime dobët, nuk duroj dot aty fare. Por pastaj kaluan pak kohë edhe njerëzit po mbështesin, nuk po parazgjikonin. Edhe nuk e di ndjem krenare ti që e thash, sepse është një gjë e imja, është pjesë e imja, kështu që nuk kam se të ndjem e parashikuar nga të tjerët. Mendoj që jam personazh, jam fotogjenike si vajzë, edhe thjesht ku mendoj që jam këtu tani, jam shumë emocionuar dhe shumë krenare për veten time. Dhe mendoj që i duam ekranit, kështu që mendoj që duhet ta fitoj unë. Nag, mund të shkosh tule sa ti e lart. Ja ku jemi, pas një rrugëtimi shumë të gjatë, me shumë sfida. Erdi fundi,
është një ëndër e imja të jem pjesë e televizionit. Kësaj radhe ka pasur diçka tjetër. Jam treguar pak më egoist. Mendoj se ka ardhur momenti që unë të realizoj ëndrat në agit vogël që e ka sirtarin plot. There's a fire starting in my heart. Reaching the fever pigeons bringing me out the dark. Hish zon topin tim ja dedikoj asaj që ka bërë çdo gjë për mua, çdo mund për mua, që është mami. Jam krenar që më poshta shumë pasigurit mjetë. Top Channel dhe Hish zon top më në fund më ka bërë që unë të ndihem në shtëpi. Që i vogël, mendoja të ndërtoja të shtëpinë time dhe mendoj se shtëpia ime e vërtet është televizioni. Unë gjithmonë i kam dhënë zërë kësaj gjës që dua ta fitoj, dua ta fitoj. Herë me shaka, herë pa shaka. Mendoj se unë kam shitur shpirtin për të bërë të pamundurën për ta fituar këtë gjë, duke qenë se ka qenë me vërtet ëndër e imja. Rizi! Arsyeja pse unë jam këtu, dua që të kem dikim tek dhe të jem një zë për të gjitha femrat që ndoshta kam pasur qefin apo dëshirën të jem pjesë e një televizioni, po jo çdo herë jeta ja ka dhënë ato rrethana që të jam pjesë e televizionit apo të arrinë majën apo ëndrat e tyre që kam pasur. Top Channel është një ndër mediumet më të mëdha në Ballkan, ka qenë si të them një nder për mua që në mosh kaq të re ta ke mundësinë dhe ka qenë mundësia ideale që të jetë pjesë e rrugtimit tim për të arritur ëndrat e mia. Mendoj se kam qenë e vetmja këtu që në çdo moment jam munduar të shpërndaj pozitivitet, jam munduar në çdo moment të ruaj qetësinë time dhe të menaxhoj gjërat në mënyrën më të duhur. Edhe besoj se gjithve do ju ngel në mendje ajo rrezja e qeshur që këndonte e qeshte gjatë gjithë kohës dhe besoj se kjo është një ndër gjërat më të bukura që do e mbajnë gjithë men nga unë edhe besoj se është një arsye mjaft e mirë edhe mjaftueshme që ta fitoj Shizon Topin. Efi! Dhe jam shumë e lumtur dhe krenare për veten time që jam këtë sot. Shizon Topin e dedikoj dhe njërëse më të shmorë që kam në këtë jetë që jam prindit e mi. Sinqerisht të kote fundit më ka kap një si puna ankthi dhe jam larguar pak nga gjithë dhe më vjen shumë keqë. Po nga që po vjen fundi dhe nuk e di, më duket sikur jeta ime do jetë bosh pak të pjesën e Shizon Topit. Fillimisht ka qenë etja ime e parë në pasarelë, sepse unë ka pasur probleme këmbë dhe kam esur zbathur dhe kjo ka qenë eksperienca ime e parë në modeling. Dhe pjesa kur Nago foli për mua. Ka gjithçka që tema ime ideale do kishte. Jo më kote kam vendosur këtë koror dhe kam vendosur ditën e parë këtu. Pasti për mua fitore është çdo ditë që kam kaluar këtu dhe fitore është edhe finalja që jam sot. Mendoj se kam fituar edhe që kam dashur për këtu. Paula. Duhet bëja maksimumin dhe besoj që kam bërë maksimumin dhe ndaj jam në finale. Shizon Topin tim ja dedikoj vetes për gjithë mundimin që unë kam bërë hap pas hapi për të formuar karakterin tim si modele dhe pastaj gjithë shka tjetër, gjithë hapat e mi të tjerë dhe pa dyshim motrave të mia që kam besuar shumë fort që unë do isha këtu. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur që do ngelet me memorien time shumë gjatë, por unë di gjithë gjën që unë kam përjetuar edhe duhet ta fitoj Shizon Topin. Mendoj që duhet shkojnë në finale miftari? Ja dedikoj mamit. Kalon shumë gjona vetë në keqë që unë t'jem këtu edhe normal që dedikimi tjetër i shkon babit. Doja shumë që një ditem një ti të përmenej atë shumë sa njerëzit mos ta kemë problem që kanë emën të marrë nga dikur që mas është njetë. Po momente më i mirë për mu dhe i tash ka qenë gjitha fjallët e mira që i mora si prej Paulës edhe si prej konkurentëve tjerë. Kanë qenë emocionet më të mëdha që më kanë bërë komplet emisionin me përjetu më emocionalisht. Kam e marrë shumë malli për njerëzit që i kom njoftë. Si cili kemi dalë fitus saj përket pjesës që jemi promovu, se tek e fundit që gjithë kemi ardhë të promovohemi televizion, edhe pse jo që mos ta fitoj Shizon Topin edhe t'jem në topon. Angela! Jam shumë e gëzuar që jam pjesë e finales e Shizon Topit, jam përkushtuar shumë për këtë gjë, kam më dhenë maksimumin tim.
gjithmonë ka dashur edhe mami që të më shikoj në televizion, edhe shpresoj që ta kem gëzuar ndo pak, edhe ta kem lumturuar, që tani jam dhe në finalen e She's on Top-it. Një ndër arsyet që kam ardhur më shumë në She's on Top është mami. Gjithmonë ka dashur që unë të më shikoj në televizion. Mosha dhe fakti që kam prindit e divorcuar, më ka bërë që t'jem shumë lidhur me mamin. Edhe jam munduar të më thejnë që t'mon dhe krenare. Pavarësisht ajo është edhe së murë. Edhe... Rrit, rrit. Gjithmonë mi jep kurajo për të dalë për para. Ti i thot, mundohë të dalësh gjithmonë, ka thënë mundohë të dalësh gjithmonë një jetë vetë, s'të pres nga asë një njëri. Arsyem se do të fitoj Gjithon Topin është sepse është një ndër ëndrat e mia që unë të bëhem modele, e meritoj, sigurisht për të bërë krenare dhe mamin. Kam ardhur në fillim dhe e pash si një rrugëtim që thjesht do kaloja mirë, do njiha njerëz të rinj, edhe thjesht një eksperiencë plus për mua. Por duke vazhduar e pash që po më hynin edhe njerëzit shumë në zemër dhe eksperienca ishte më e bukur nga çka kisha menduar më përpara, edhe thash pse jo, dua ta kap finalen. Unë jam rritur nga dy prindër që janë shumë modern, shumë ndjehapur, si mamin që kanë pikë të dobët, edhe babi të dy më kanë shtyrë që të aplikoja këtu. Edhe jo nuk do shaj. Edhe ja dedikoj atyre, më kanë rritur me shumë sakrifica dhe me shumë dashuri. Edhe shpresoj që dhe unë në të ardhmen të kemi familjarë të përmbushur sa të shihemi dhe ne. Dua shumë që ti bëj krenar, shpresoj të jenë krenar për mua. Unë duhet fitoj She's on Top-in, sepse mendoj që nuk kam gabuar asnjëherë në pasarel. Kam pasur gjithmonë ecje të mirë. Që nga fillimi dhe deri këtu kam qenë gjithmonë e nëngritja, edhe mendoj se unë meritoj të jem on top. Është në fakt eksperjenca, një ndër eksperjencat më të bukura që kam përjetuar. Ka ndryshuar shumë gjëra në jetën time personale, si karakter. Unë gjithmonë kam pasur vetbesim, por normalisht që kam pasur periudha që dhe kam humbur. Dhe këtu vërtet e kam fituar vetbesimin më shumë se ç'i mund ta kem pasur edhe më përpara. Jam shumë krenare dhe gjithë këtë eksperiencë ja dedikoj vetëm vetes time. Eda do ta fitoj She's on Top-in, sepse Eda ka pak veçori nga të gjitha që duhet ta fitoj. Një fitur kaq e bukur sa unë i duhet televizioni Top Channel-it sigurisht. She's on Top-i për mua ka qenë hapimi i parë edhe gjë e parë që unë kam vendosë të bëj për vetën time, për jetën time, ka qenë deri tani është gjithë shka që unë kam bë për vetën time, për atë që unë gjithmonë kam dashë të bëj. Përveç se për vetën time, kjo ka qenë ndra mami tim, gjithmonë, edhe më vjen mirë që ajo ka qenë shtyza që unë të vi këtu, edhe që unë e bona këtë gjo për mamin tim. Se mami është personi më i rëndësishëm jetën time, edhe gjithmonë kam dashur që ta bëj krenare në mënyrën time. Mendoj se duhet ta fitoj She's on Top-in, sepse mendoj se kam qenë tipi më gallat këtu. Edhe i kam bërë gjithë për qesh. Një fjalë thosha unë gjithë me këshin. Kam qenë gjithmonë hiperaktive. Edhe kjo mendoj që është pse unë duhet ta fitoj. Se kriteri tjera nuk ka. Oda Malianta, nuk të prita që do fillohet çaje, kaq shpejt. Unë nuk para çaj zakonisht. Ose çaj, po çaj kur jam vetëm 5 minuta shpejt e shpejt edhe da si kur s'ka ndonë asgjë. Si është ajo shprehja? Tani edhe prova pak, nuk më shkon. Po ju shoh të gjithëve të emocionuar. Faktikisht Huaida që është natyrë pak më e ftohtë, po ashtu përfundoi në lot.
ju pash, po Angela, po e po, po do kthehemi te Angela pas pak, Hueda fillimisht. Hueda s'duket fare natyre ftoht. Aja thjesht e manë për mrena. Të paktën në Shizon Top nuk është që e ka... Fifi vërtet e pas ka parë. Ja e ka ndyrë me njërë. Ua, pëse ke minu që raj? Me pas pan raj kësha dalë zi njërë normal për atë uet. Në shonë që gota dhe quna, quna si pashtë të qajtë, pa dhe jo, mëni me kajtë. A vëtë, të falë që tash me qajtë, se së më përqaj me fujë kështë të shumë. Ka një sot mëne, nëzirëne, këtë që keni emocionet mirat këqia, njëherë këna me jetu. Edhe qatë do që keni me thonë, qatë do që keni në kry, nëse ja vlenë, okej? Okay? Nëzirëne. Amo, për ndryshe, njerës e keni bo matë mirën e juvë, edhe për që e keni bo matë mirën e juvë, jeni sot qatë, edhe ka një shlironë. Megi dhe Beni, si ju duk rrugtime? Shumë i bukur. Kje video si sa pam tani ishe shumë emocionus. Folëm për familjet, edhe ku flasim për prindet, për mamin e babit. Do dini si prindet e juve janë shumë krenar. Nuk ka rëndësi çfarë pune do bëni nesër juve, por ka rëndësi kush jeni, sa doni vetën e sa doni tjerët. Kjo është gjëra më e rëndësishme. Edhe po merrni me modelingun, po do merrni me një punë tjetër, ka rëndësi si ju e doni vetën, edhe doni prindet e juve. Gjithë gjërat e tjera jam parënësi. Megi? Unë se dija që ne kishim kaq goca mami këtu njerë, përsa i përmëndoj mami ishi lotët. Po më falë, të gjitha gocat kryesisht janë goca mami. E di qarë mendoj dhe e vlerësoj shumë, sepse ndo njerë na largohet nga mëndja, që kemi vërtet vajza dhe djemë të rinjë këtu, që kanë ëndra shumë të freskëta, i kanë shumë të pastra, dhe kanë pasion për t'i realizuar, dhe me të që kjo është gjëja më e bukur e këti programi. Dhe fakti, unë vetë emocionohem shumë kur flasë për indrit e mi, sepse jam shumë e lidhur me familjen time, dhe e besoj që është shumë e pastër dhe shumë e sinqert ajo që emocioni që vjen kur flasin për familje, dhe që këtë gjë duan t'a bëjmë për familjen. Dhe me thënë, vetëm kur i shikoj që flasin, e kuptoj, me thënë, më kalon parasysh edhe gjithë sakrificat që vërtet kalojnë për indrit tanë, për t'na rritur, për t'na edukuar, me sa do vështirësi kemi, për të realizuar pastaj ne ëndratohemi ne, po. Etjere, etjere. Në të atyre i shkojnë pritrit nga mbrapa dhe ne këto gjëra harrojmë ti përmëndim këtu, po është stres për familjet atyre në rrath parë që i durojnë ata për ditë, që do s'duroj do të këtë, s'duroj do të atë, qa do vesh të jafë, s'mërin të mirë, s'dola mirë, në shajnë dhe ne t'ju rrisë të gjithë si familje. Ok, publikisht i kërkojmë ndjes prindërve, gjithë prindërve, për çdo stres që ju kemi dhënë, por edhe faleminderit shumë sepse keni rritur fëmijë super tjetër. Janë shumë, jo, këtë realisht duha ta them pa tjetër, sepse me gjithë bashkëpunëtor që kemi pasur, ju kanë lavdruar pa fund për sjelljen dhe për edukatën që keni pasur. Kështu që kjo ja vlen të thuhet, sepse me vërtej jeni shumë, po shumë të mirë. Dritat e mija, mua, ju dua. Edhe juve, më falë si ju arrova, mua, edhe ju jeni si drita, edhe ju... Ju po e po, se tani do filloj me gjithë me radhë. Fifi, më falë se të ndërpreva. Ska gjë, veç një gjë ta keni parasysh, nuk jeni të ufut në tregun e kuklave, po jeni të ufut me një treg shumë, po shumë të fështirë, edhe veç njerëzit e fort mëna me mbjetu, edhe njerëzit që kanë qëllimet të sakta, edhe të sigurta. Kështu që... Mësë menoni që është fush me lullë kjo gjëja, absolutisht nuk është fush me lullë, për kundra zdi kanë mjë sho, kanë mjë fy, kanë mjë nem, kanë mjë malku, ketë lojët e fjallëve, të mirat këqia kanë mjë thonë, kur ju japë për shumë komplimenta, mësë rrani vetën, kur ju shojnë, prapë mësë rrani vetën, dhe shta me thonë anglisht, po për thëmë shqip, vazhdojni me atë energjin që e kini mrena juve dhe ajo që ju thët juve, bëje se është e dura edhe kine me adalë në gjithë sferë tjetës. Edhe Fifi, vazhdoni të luftoni. Pa tjetër. Ama gjëja duhet të përmëndë ditë shka. Pa tjetër. Nuk do përmëndë e emra, ama të kjo klipi, në që se të regonit vëmëndë shumë kur, në mësën janë të reguar të vëmëndë shumë kur ka dalë, mund të kupto shumë letësirë se kush është vërtet e do këtë gjë dhe kush nuk e do ajë shumë. Pa tjetër.
Patjetër, shumë e dukshme. Domethënë, ata të gjithë mendojnë se janë këtu për të fituar, por jo të gjithë e duan kaq shumë. Patjetër. Pra janë disa nga këta konkurrentë që thjesht i ka ardhur si mundësi. Janë tre. Ja, po, dhe thjesht i ka ardhur si mundësi dhe po e shfrytëzojnë, por nuk e kanë dëshirën aq të madhe. Nuk e kanë ëndrrën. Do të thonë ose mbase ende nuk e kanë kuptuar, por thjesht e kanë marrë si diçka të mirë që i ka ardhur në jetë dhe nuk janë të gatshëm të luftojnë për atë. Atë moral. Okej. Sikur yes. Shkova në finale, no. S'ka lidhja a fitoj, a vëtë? No. Dhe ku, jënë nga tre që jënë like, unë jam finale, I'm gonna win. No, unë jam finale, unë ka me fitu. Edhe okay. Ata e din kush janë. Do mbetet të shihet, a? Mosë më zbuloni shumë, gjëra. Jo, jo. Unë që e kam izën ma zveshë dhe e kuptoj. Ata që e kam. Mujet, është momenti të japim tre çmimet e para. Do doja të ftoja në skenë Denisën, së bashku me mentor Zeqja, i cili është drejtues teknik i Dental Med Austria, të japim tre çmimet e para. Çmimi i parë për Show Girl, base besoj shumë për jush, tani dhe më para kanë qenë dhe janë dilemë se kush do tjetë vajza që i ka dhënë këti spektakli shumë ngjyra, shumë dritë. Ka tupullu pak, ka dhënë shumë aksente dhe ka qenë thjesht ajo që quhet boom brenda këtij spektakli. Natyrisht që ka rënë sy besoj edhe brenda konkurrentëve të vet, që ka pas një zemër shumë të madhe. Dhe unë do thoja që emri i saj është Damalantia. Urime dhe suksese më të e. Urime dhe Damalanta! Çmimi i parë si çmimi i Showgirl, jepet Damalantës. Të lutem konkurent, se kemi edhe dy çmime të tjera, mund të përqafoheni pastaj. Çmimi i dytë, Denisa, është çmimi i Showboy. Po, Showboy. Atëherë, jeni gati. Besoj se nuk jeni shumë në dilemë për këtë Showboy. Mund t'a thoni dhe vetë, nuk kam nevojt t'a them unë. Kush? Ja, pra ku e tha një zëri, nuk ishte shumë nevoj për t'u përmëndur. Nagu ka fituar... Nagu ka fituar vëmëndin e gjithve që në fillim. Aj shumë vëmëndje ka marrë sa dhe vetës ja mori mëndë. Urime, Nagu! Çmimi i dytë, Showboy, i e për Nagu. Çmimi i tretë... Që është Best Catwalk. Atëherë, kjo vajzë shpesh herë ka treguar që nuk ka pasur shumë vetë besim. Për herë ka ngritur 1000 pyetje për vetën e saj. Por një gjë ka qenë e sigurt. Ajo e ka hëngër skenën plot vetë besim. Kjo vajzë ka pasur ecjen më të mirë çdo puntat. Fituesja e këtij çmimi është Desilda. Urime Desilda! Faleminderit shumë Denisa dhe mentor. Mund të uleni në vend të tuaj. Urime grupi, urime Nag, Desilda dhe Damalanta. Besoj se jeni të kënaqur, ë? Me këtë çmim që mora, tani kam më shumë vetbesim. Ke më shumë vetbesim, po këtë çmim prisje ti? Jo, unë pres Kë prete më lart. E prisë një. Mirë. Po unë sa ku duhet ta bëj një përshëndetje. O zot i madh Desilda në përshëndetje të saj. Desildës nuk e diun për këtë për përshëndetje se pa e pret akoma në kafë. Jo, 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 pret atë kafë, ai shkon atje. Ai shuni mos vi më, nuk e dua. Nuk e dua atë. Okej. Mirë, për kush përshëndetje? Jo, pak është pret ti ta dëgjojmë se për kush përshëndetje. Është për një shoqe. Okej. Hai, ja pini. Ku të shoh atje? Ha, okay. Ku dush që se e ke mësu, tash e ke bëtë të ndë një të shumë atje. Të dua shumë, të kam shumë gjanë, shumë falenderit që më kemë bështetur, të dua stëjse. Po mirë, Desilda, faleminderit shumë grupi. Faleminderit. Ne tani grupi është momenti të bëjmë një gëzuar, si gjithmonë, me Bavaria Malt, gëzuar nga largë, merë një shijen tuaj favorite, si gjithmonë, faleminderit shumë Bavaria Malt me 0.0% alkohol, me plot 7 shije të parezistueshme të ndryshme normalisht. Unë çdo javë kam provuar një të ndryshme, këtë javë kam pjeshkën. Edhe unë. Jo pse më përshtatet sot, por faleminderit shumë Bavaria Malt, gëzuar. Ne ndërkohë grupi bëhemi gati për sfilatën e parë. Dhe gjithashtu është momenti që Fifi t'na japi pak nga magjia e saj. Fifi, skena është për ty. Hajde Fifi.
Qëto? Edhe këto. Falinderit Pipi shumë. Qyre zamër, kur deshën njerëzit, aty s'ka mo. S'ka mo, maroj që qka. Kryhët. Oh my god. Grupi keni shkëllqyër, jeni dokë shumë bukur, si për finale. Një duar të rëkitje për ju. E shof Desildën pak të mërzitur. Pse, moj Desilda, është finalja, moj Desilda. Po, pra nga që është finalja, dhe unë e doja shumë atë jetin, t'ishte perfekte, në kupton, dhe t'jesh momenti që ngella pa këngela dhe vetë,
Edhe mendoj që nuk dash maksimumin. Po, më fal, tani. Si vetë. Jo, ngela. Tani Desilda, pse ke tendencën me pa gjithmonë anën negative? Tani ty të përfundoj e vërtet kënga, po ty të këndoj Fifi Live. Ok, më këndoj, po. A di sa do më thon ajo? A di sa paguhet moj për këtë gjë? A di sa parë kushton ajo? Me të filluar live. Tani ndjehem mirë. Tani di, haj zoti mat, kjo do kjo plastic, kjo do vetëm e llastu. Argjira, mirë, s'ka gjë. Kam një pyetje. Po. Qa është kje vesha e Denisit e qfar ka shkryt e bluzja, se në këtu nuk e të letoj. Tani, Denisit e bluzja ka shkru I am proud son. Ja, të shpjegoj vetë. Po, në shpjegoj, Denis. Kemi të kjo emision, duke njës të... Vetë mbaj mikrofonin mirë, po. Duke njës të Pablo Escobar që më ka thonë Megi, në që isha shumë seriozi, nuk qesh, ja. Pjesa të ndafilit që unë i kam dhuru Benjadës. I am proud son, kjo është komenti që mu familja më ka bon, du më thonë për si jena kënarë për ty. Okej. Edhe mrapa kam komentet pozitive të njerëzve, duke... The best, we love you, he's the winner, the real model is Denis. Kut ka shku menja, moj. Keep on shining with Denis on another level, he is the perfect one. Wow! E, po, kjo është super për të shumë. Duke lënë me njënë komentet negative se sërse në bëhet vonë, që shënë hejët si para vesh për pozitive. Më pëlqen, më pëlqen me ndja jote, Denis, bravo. Denisi e bëri zgjedhjen e vetë, do t'jetë model, do t'jetë Denisi, do t'jetë Pablo Escobari dhe djali për ta. Të gjitha i Benjadës. Të gjitha në një. I Benjadës. Ua, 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 Fifi. O shpirë të ndafilin të në ka qitë në koma, të se ka qitë temin. Po, mirëmi, më s'ka shkuqër Benjadët e kofshët të një avash. Po, që rëndësi kaj. Njësoj është. është një sinonim e dashur. Veshët ishën të mrekullueshme, Argjira, gjitha shumë të bukra. Veshët faktikisht janë nga Dodona Avdiu, të cilën shfrytëzoi rastin ta falenderoj, sepse vajzat janë veshur fix për finale. Madhështore, të bukura, me gur, me gjërat, të egzageruara, ashtu si që ka hije. Kështu që faleminderit shumë edhe njerë, Dodona Avdiu je yll. Po, Nagu, pse ka i serios sot, Nagu? Pse ka i serios ti sot? Ishe pak, kishe tek ftyrën. Nagu, mu bërë pak keqë, Denisi kështu rivë në njëra, po skallurje. I mërzitu, kështu i keqë. Jo, e dium pse bënaj për e pyskot. Mi më bërëma të gjithë dhe, erdi sërish momenti im. Bënko si kur ma nerva. Atëherë, në fakt, unë kisha menduar këtë performancën sonte, sepse unë kam zjedhur që të heqë dëlloj maske dhe të tregojmë real në këtë show, të shfaq 100% vetën time dhe mendoj se ja kam arritur edhe qmimi që marrë pak më përpare që nuk isha mundësit ju falenderoj gjithë me mëzë, por ju falenderova me gestikulacion. Mendoj se e tregon mësë mirë që unë kam treguar vetën time në më të mirën e vetë, mendoj. Bravo, Nagu. Me që jemi të Nagu, se sa po më kujtoj edhe veshja Nagut, sot, qunat, ashtu si që kam premtuar Desit, i ka veshur Desi. Bravo, Desi! Na bëj një përkullje këtu në skenë, mes të skenës, shpejt, Desi, shpejt, hajde. E dhe në pishinë veshën e Desit. Se je veshur edhe vetë, shumë stilë sot. Faleminderit, Desi. Në ndërkohë, pa tjetër që më duhet falenderoj edhe Make-up by Suela Cangu, e cila është kujdesur për gjithë flokët dhe make-upin e gocave tona. Jeni duke një yje, si gjithmonë fytyra ju shëndrinë, jeni bërt bukra, e të mira, e nuk dimo. Suela është fantastike, Argjira. Suela është fantastike, faktikisht. Suela në falenderoj edhe për make-upin tim, edhe për make-upin e Benjadës. Faleminderit, Suela, të duam shumë. Ja kemi zënë qik derën Suela, s'ku qa me bëz, na duron Suela, e kemi shumë gjanë. Ka një Fife. Po. Të flasim unë e ti bashkë pak. Hajde për hajë. Ti në the që e ke ndjek, e ke stër ndjek, e ke analizu mirë e mirë, po s'na the një gjë. Qatë? Kusht pëlqen më shumë? Huh. A kja është me të vendosë për para përgjithësit që që e mbushë. Mund në thush disa emra nëse ke disa emra, mund në thush vetëm një emër nëse ke një emër, po e preferojt mi thush disa emra. Okej. Absolutisht, Nagu është ka një prej emrave të mi preferu. Dhe ju vetë të mi imi. Dhe Jadisit! Dhe Jadisit. O, shumë faleminderit. E këna po bashka, nuk është që e këmë po vetë unë vetaja. Do me thënë, qa do që thot Fifi sot është ndikimi Jadisit. Êshtë në katror. Na. Ja u them unë. Një punë këta. Efi. A mund të them që e ardhur nga një artiste si ti, e faleminderit shumë. Yes! Po ja kaloj mikrofonin Efi. Faleminderit, Nag. Shumë faleminderit. Efi është super pozitive, është e qeshur të ankohen, është ka pozicion, ka... Si kukull. I love her.
Tani, që jete me që mi zgjodhe nagun edhe efin të parët, mëse ke gjë që i kemi nga smu ne këta për qefta, po s'ka lidhje kjo pjesa? Ja, këtos. A jo, a ishte rastësi. Qërë e lo, qëko ne përmësit një më shkon shumë, kështë që nuk i dijet. Nuk i dijet. Kome në hojrit e kom. Për efin që a thot Adisi? Pyte Adisin. Ah, more Adis, mos më bëjtë të të nëzirë Adisin në skenë. Nëzirë, që ku është mëna pak? Adis, mund të vishë pak në skenë të lutem? Adis, Adis, Adis. Në dejnë, Adis. Adis, që është angash? Jo, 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 jo. Adis, mos më bëjtë të sjellë sigurimin, një lutem sigurimin. O shpirë. Buzën kara i finë. Nuk dalë. Nuk dalë, nuk dalë. Nuk dalë, mirë. Nuk pranoj Adisi që atë bëjmë. S'kemi që atë bëjmë. S'ka gjithë se flasë me Adisin pasaj. E, pritë, e pritë montash këta. Emrat, Fifi, emrë tjetër. Rezja. Reze. Êshtë e ka atë shikimin, te për provokus. Atë hecë e kështëtë... Si petëm u temi në në kështë. Shërëm nëse unë jam të kallu avë. Dhe mi në kështën panter. Fix. A ki atë, fix e ki hesjen. Shërëm nëse unë për kalloj. Tap, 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 tap. Gatë dhe atë e ti du. Ta më në Prishtina Like, loqka. Prishtina Like. E mërë tjetër Fifi apo? Edhe Angela. Angela. Shumë falim në derit. Dhe më po, këto janë, emna që une in my top list, a bëden. Okej, katër që ajo dhe fantastike. Po, Angela, Angela është like, rënë e veçpakës se jam unë këtu, edhe jam të kalu unë. Nëse Rezja ka e në anusha këqyrë nëmë se jam të hesh, ajo e ka, s'kam nevoj me kalzunë, nëmë fëtjesht të më shojnë krejtë. I love you. E je ti për serioze, ki super strukturë trupet, drejt, I love you. I love you. Shumë falim i drejt, do të doa shumë. Loq, këti je super moderatore. Da, zemrë. Ti je super shoqe, je super qik, je super femën, je super femëna e Gracianos. Yeah. I ke gjitha, gjitha se ma. Ok, im drejt që nga këndi e këtë bërë këtë përshkrim kaq të mirë, të dua. Më bjenë mirë që... Rezja në komendet e saka, nuk e di. Sas një herë të një për të rasti me i falenderu këto dy puntata po flasë. E kam vërë re reze sepse nuk të andje fare kush po flasë, ndërhyrë me falenderimin tënë, mbaron ato gjënë e vetë, si interesën fare se që bëhet për te. E, po vjen Rezja, tha Fifi. Po, e vërtet, e vërtet, vëmendjën e merti, bravo. That's the point, ej, këshyre. Këshyre në anusha ardë Rezja, tha Fifi. Okej, tani është momentit të japim 4 çmime të tjera. Dhe për këto 4 çmime, ftoj në sken Ervin Kurtin, së bashku me Graciano Taganin. A ty poshme, hajde poshme. Keni kash nuk dhe. Hajde poshme, keni qep ju të dy me marë qikë vëmëndje. Edhe çmime të nga kanë zjedhur të ndajmë bashkë, sepse producenti është tu, po leta pranojmë gjithë që ne kemi qenë lezeti e djelës. Do vazhdo ma kumës të ku e mbyllë. Ndërko kam edhe certifikatat e NAG, edhe dy personave tjerë që fituan. Mos kujtoni se ju. Ja, tu e japim dhe kaloni juve atje. Atër po, tre certifikatat e para shkojnë për NAG, Desila dhe Damaljanta, sepse Denisa na harroj qik certifikatat. Vendosini në mur dhe mbajdi aty, tek zyra ose tek shpia ke dhoma i gjumit. Shëse ku i mbajnë ato është problemi atyre, ne vazhdim. Jo me së mundi fuset dhe ndosje. O ju të dy se fillojnë dhe nezër, hajde qmimi. Atër. Shkojnë me qmimi në parë që është Best Photo Model. Okej. Tu kam shkruar tërë 4 fjalli, po nësim vërthënas njërën për fara. Do them për, do e njësi me gocën. Do me thënë, best model mashkull, do t'a themi pak më vonë. Foto model. Foto model. Po, mës ma nga tra. Do në shumë foto, ja. E do shumë foto, e gjithë... Mo të duje e mëjë, se të tenu një përshkrip. Gjithë fotot kanë qënë, ta sajt kanë qënë një mrekulli. Do me thënë, realisht, unë e kam dje kur gjithë setin dhe ja vlen t'ja japësh këtë shmim dhe ajo është. Kur unë kam shkuar në New York për e të parë, si ku kam qënë, po më ka përqyre shumë. Da si shpirë. Po, vdes, po thëmë dojtë, vdes për qikë New York, kur e t'ja në Times Square, thosha, a do jetë në njerë fotoja i me këto. Unë e ka lova, por fotoja e saj vërtet mund t'je, sepse ajo ka një shikim edhe një pozë që do të shmonde në Amerikanët dhe ku do që janë shqiptarët. Ajo është?
Rezja! Rezja fiton çmimin e Best Photo Model. Ndërkohë, të lutem shoqëroje se ja, është edhe një buket me lule për Rezën. Okej, okay, se mos prish pamje nuk këtu. Ba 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 ba. Sa bukur. Urime Reze. Bëni një foto. Faleminderit Hilda. Një duar trokitje për Hildën, rikthehet fituesja She's on Top 1. Sa bukur. Dua lipa jone dashur. Shumë bukur. Si gjithmonë shkëlqen Hilda. Më vjen shumë mirë që u riktheve prapë në skenën e She's on Top. Si të duket? Të duket emocionuese? Shumë dhe ndjem shumë ndërruar që jam përsëri këtu edhe po ndjej gjitha emocionet me gjithë finalistët e tjerë. E po do jesh çdo vit, kështu që besoj do filloj do të bëhet njësoj. Do qëndroj këtu prap duke shpërndarë çmime. Po, Argjira, Manush dhe gjithë televizionistët, Hilda bën video shumë bukur në YouTube, unë i kam ndjekur disa prej tyre, domethënë tema që janë shumë bazike, po që i bën dhe i realizon shumë mirë. Po një vërtet kam, po neve pse sa ke përshtike videot e tua, se ne të bëmë, ne të krijuam. Ju ftoj të gjithëve në videot e mia të YouTube. Faleminderit. Faleminderit shumë Hilda. Mund të kthesh në vendin tënd dhe vetëm na vazhdojmë me çmimin e dytë, Best Appearance. Ua sa bukur e ka thënë. Jan një çunt edhe një goc. Ata që shpërfaqen shumë bukur, që u ka lezet. Nuk flexojnë, ma jo, se shkrim 14 ç'është. Janë veshur shumë cool, nga java në javë ata duken edhe më bukur. Janë dy persona që unë i kam vlerësuar që nga fillimi këtij të programit. Djali që do të jetë pjesë e këtij çmimi ka ardhur gjithmonë i veshur shumë stil, me ngjyra, një ecje fantastike dhe ai është publicitet. Apo jo skevi, jo. Është Miftari. Miftari fiton çmimin si Best Appearance. Miftari gjithmonë ka qenë i kuruar në detaje në çdo dalje të tij në He's on Top, në He dhe She's on Top, kështu që Miftar të falenderoj shumë. Shumë faleminderit për çmimin. E vlerësoj shumë përderisa ajo i mora gjitha këto fjalë. Bravo. Falni se jam shumë emocionuar. Dua bëni. Miftari jetoj i lumtur në jetë të jetëve. Po nuk është vetëm Miftari, se është edhe vajza që shoqëron Miftarin. Do ta fillojmë me alfabetin. Me mikrofon ju lutem. Ku ngjesh? Shkronja është personi, apo do thosh një gjë ti? Jo, do thoja, po megjithatë, jo, jemi akoma gjysmën e spektaklit, kështu që jo. A, B, C, D. Bashpej. E. Stop. Eda. Eja, Eda, Eda. Çmimi i dytë Best Appearance shkon për Edën. Normalisht që edhe Eda gjithmonë ka qenë e kuruar në detaje, në çdo dalje të saj në He dhe She's on Top. Elda i dorëzon lulet të Eda. Elda, më ndesha të kam shumë urime. Po ashtu më duket se nuk kam ecë kur nga këto, më duket si mos a kishim mbaruar kur. Edhe ndihem shumë mirë që kam marrë prap këto sot. Më vjen shumë mirë që u rikthyeve Elda. Shumë shumë urime. Faleminderit shumë. Mund të kthehesh në vendin tënd? Po do të them normalisht. Po. Tani e prisa këtë të shmim, për dej modestis time. Dua të falenderoj jetën, do të falenderoj publikisht, sepse nuk e kjo për mund kur. Argjirën, e i dinë njëri që është marrë me ne dhe jam shumë e lumë për dhe përshjoj këtë mbrëmjë në maksimum. Graciano pa dushim, po e lashë për në fund. Falenderit. I keta se na knaqe. Tani, kemi edhe çmimin e fundit, që është çmimi i social media. Kush na e fiton çmimin? Që ka bërë namin në rrjetet sociale, që e njerëzit e klikojnë, ne që kanë qef, që japin përqime. Në Instagram, ne faktikisht në Instagram kemi bërë një questions and answers, ku njerëzit kanë votuar favoritin e tyre, favoritën ose favoritin e tyre, dhe është... Dhe është favorite. Normal, është favorita e publikut, të më thua emrin. Sa dashuri pas ka kjo gërma e Efi! Efi, fiton qimin e social media. Efi, ke qenë faktikisht shumë e kërkuar në rrjetet sociale, kemi pas mesazhe pa fund për ty, të preferojnë shumë, të pëlqejnë shumë të gjithë. Dhe ndërkohë Joana dorëzon çmimin. Përshëndetje Joana. Faleminderit Joana, mos ik shumë. Edhe gjithashtu. Kemi emocione. Ju uroj gjithë suksese. Faleminderit. Urime
Gjona, të faktikisht, karjera e modelingu të ka ecë mjaft mirë. Të kemi parë gjithandej, nuk e pushuar me projekte. Po, ka qenë në çdo klip. Edhe fundit ka qenë me Fifin. Më vjen shumë mirë. Faleminderit shumë se e kam nisur nga ju Argjira. Më falenderoj jetën. Dhe ju dua të gjithëve. Faleminderit shumë. Jetën o e falenderojnë o e mallkojnë, nuk e di pse ndodh. Janë dy extreme gjithmonë në jetën. Faleminderit. Faleminderit. Okej, e fim më thuaj. Po, falenderoj shumë të gjithë juve, të gjithë konkurrentët që më kanë mbështetur gjithmonë, edhe të gjithë ata që më shikojnë dhe më falin dashuri. Edhe unë marr shumë mesazhe dhe i falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Do të thonë se ne nuk besojmë na bëjmë rast të hipim këtu. Hajde. Hajde ri duart të vitje. Okej, fondi, ke fondi, ke fondi. Mos kam që gjira, ti shkon gjira, ha. Ua, nuk di. Hajde, shmirti. Jeni bërë, nuk di. Okej, me që edhe çmimet u ndan, konkurrentët duhet të bëhen gati, sepse ka një surprizë shumë të lezetshme për ty Fife. Ndërkohë që konkurrentët tanë bëhen gati, është momenti të falenderojmë një prej mbështetësve tanë më të mirë, Beauty Point. Falenderojmë për gjithë suportin që na kanë dhënë për gjatë gjithë sezonit të Hi dhe She's on Top. Tashmë ju e dini, për gjitha vajzat dhe djemt, produktet më të mira, parfumet dhe produktet kozmetike, gjithashtu edhe kremrat mund t'i gjeni në çdo pikë të dyqaneve të Beauty Point. Faleminderit shumë Beauty Point. Tani është momenti i surprizës. E ndjekim surprizën. Kom vaj, që së më me doshtu në kash pak. Kom vaj, që së më me doshtu në kash pak. Kom vaj, që së di me doshtu në më pak. Kom vaj, që së rezervohem e bohem skizofreni. Djelin e kom hum me të dhe vetën. Fjallës mi pranon mu as kjo letër. Mos me një moftot nga jasht. Mos me një moftot nga jasht. Djelin e kom hum me të dhe vetën. Fjallës mi pranon mu as kjo letër. Mos me një moftot nga jasht. Mos me një moftot nga jasht. Djelin e kom hum me të dhe vetën. Fjallës mi pranon mu as kjo letër. Mos me një moftot nga jasht. Mos me një moftot nga jasht. Rati! E keni bë me njët me u bë këngëtar se zbë, no? O, Nat, pësat shko ka zorni më burë. Nagu këndon shumë bukur. Gjej rastin të falenderoj shumë Alban Male, si gjithmonë që punon me konkurentët tanë për këngët. Kjo surprizë Fifi ishte për ty, dhe kam përshtypjen që këtë këngën e ke shkruar po në të njëjtin vend, apo jo? Po, thjesht e kom shkruajtur te dhoma e grimit. Po, ana andej. Në borri unë konë të rëzit benjada, ka qenë të marë reze, në ko atje të koridori, kanë qenë të lutë futbol gjysa e banorve, unë më dhomë grimi të qaj të shkru. Unë ka e tjerë, momentin e mbaj mend që ke qenë këtu ullë të capufe, aty kam qenë të atregu, të atregu palomës, që e kom shkrujt një kongë. Pas taj ka qenë moment tjetër ajo kërëm ke pa mu të qajt veç vetë. Qajt e qaj unë të shpija, kështu. Se kam qasë një shumë. Por ku ka dalë Fifi neve të kërku fletët e Fifi si kështë shkujtër ditë ato muzikë. I kom shkujt një 7 kong, një 2 mi kini vjedhë, mi kini bësh dhe pare. Tani, mu mu më shënë sytë me lëtë, jam të erujtë shumë grimin për mës me kajtë se kom shku në koncert. Edhe s'kudzoj me e prish, edhe ish ato në kongë të nejtë tu shtrëngu. Guys, I love you so much. Dhe me thonë, ma kini dhonë një super emocion momentalisht, është e papërshkrushme.
çfarë emocioni mund me përjetu një artist, sidomos kur i nin sanat e vet ato jak nuk dikosh, edhe kur e përqojnë emocionin, qysh ma keni përqu jo. Një mesazh e kam. Unë e kom thonë diellin e kom hup, ama unë e kom gjetë diellin. E kom thonë në shumë intervista, edhe prap kom e thonë, e për ditë kom e thonë, dhe sa mos marë fry ma. Inshallah e gjeni dhe ju diellin e juj, edhe jep një vetës veç energji pozitive, se gjithë shka kalot në moment që e gjeni vetën. Në rast par, e mas nejna njeriu në dur, që jep energjin e dur, edhe respektin e dur, edhe trajtimin e dur. Kështu që... Vlerësojeni absolutisht çdo sekond tjetër se kur si dihet sa e kena gat. I love you guys. Bravi. A mund të them diçka? Po na. Për shumë vite me radh na ke dhuruar art, muzikë dhe na ke ushqyer shpirtin, kështu që në emër të gjithëve të falenderojmë dhe kishim këtë surprizë për ty dhe është më pakta që mund të bëjmë. Faleminderit. Unë tani nuk i heq, as nuk i shtoj asnjë gjë nga ajo që tha Fifi. Kaloj në publicitet. Eres muy loco, truni pëm kërset i pëm shokon, kapëm ty për beli më shumë shok. Boy, when you dance, you can turn me on, turn me on. E kon me kelon, ti ka qvon, ku po shkon, tregom se me ndoj me mlon, qaj telefon, të po del në zon. Rom, rom, të kom dash, rom, rom, kom dash me të pas, e ka ma bon me sy, tregom ma botan dhe ti. Konje, a je knej, je online E pse sin, po ma len Ma mir blok, po ma sot Idiot, je shumë kot I pangopt, hajt kalzam Roma e knaqen Me laqen, a ke melon Nje qysh mle mu, ti për paj lidhje Veç një e bësht një të të fjoj Për men shi kam su Meni me dhe zjarta, un me ty i pata Se di pse zjata, mnam Uej, ti ma lujt e tronin Jën zire funin, jom ka thire pse s Filatën e dytë,
Unë e fillova prezantimin direkt me gjaketën që u kujdes Manushi për mua. Normalisht që duhet kujdesemi për shëndetin, apo jo Manush? Unë pata qiktoft, Manushi direkt to the rescue. Faleminderit Manush. Tani, unë do duhet falenderoja shumë Katalea Atelier për këto veshët fantastike, që faktikisht i ka bërë në kohë rekord. Dhe duhet i them bravo për kreativitetin dhe punën super të mirë. Do më thënë edhe qepjet nga afër që i pash janë super fantastike dhe të gjitha dukeni si mbretëresha, dukeni gares komplet. Ja, kështu faleminderit edhe njëherë Katalea Atelier për këto kostume kaq të bukura. Dua të ndaj dy gjëra që kam vënë re, se unë po shikoj që sot këtu po përçahen njerëz. Vura re që në këtë stilat, ndryshe nga herët e tjera, ishin shumë luftarake, Paula dhe Desilda. E pash. Nuk e di se çfarë kanë ato të dyja që po zihen nga brenda, po Paula dhe Desilda e morën shumë seriozisht. Do të thonë ishte sikur shikoni ishte dashur në rrugë dhe thua ai do plasë, ai sot do vdes. Tani të ta them unë gjë shpejt. Ha. Desilda dhe Paula kanë jetën shtyhen për ecjen më të mirë. Kush e ka, Desilda apo Paula? Mbase Paula prisë që të merrte çmimin Best Catwalk. S'ka gjë po pres një çmim më të mirë. Paula ka kanë falë çmimin. Se për shaka. Ua! Ishte pak... E do gjua këta? Ja, Desilda s'do atë të çmim, do të çmimin e madhë. Pak e fort si pasarel, duke që se ishte e fundit, tam të ashjoni maksimalisht besoj dhe Desilda një taj gjë. Kështë e mera ku se po zgjile prapa këngjër. Tani, ju e kini shjuar shumë sa që desh në hëngrët me sy. Me gjitha të ishin të dyja ndër të preferuarat e mija të kjo sfilat. Edhe një gjë duhet ashtoj për Angelën, se nuk pata mundësin që parë që ta kundërshtoja Fifin. Se Fifi tha Angela dele, thot që Angela asë i gjë nuk thot. Që Angela të thoshte, do ishte më e mira këtu, pa Angela asë gjë nuk thot. Dhe mua për këtë më vjeni natë, i kam thënë që ditë në parë, që Angela duhet ketë vetëbesimin që i takon të ketë. Jam dakord edhe u me Megan. Angela e cën e trëmbur, je një yll, edhe duhet a shfrydzosh momentin që je aty. Sigur ti të kesh atë vetëbesim, ti vërtet do arrije shumë lartë. Do më thëmë punon me vetën të ndë për të pasur besim të këvetja jota. Faleminderit. Okej, faktikisht, më falë, Angela se e dëgjova me që ta po tishte Fifi. Faktikisht, me që e përmëndë të arsuetojmë me këtë ras, sepse Fifi, si që tha vetë, ka një koncert sot, dhe fatkeqësisht nuk arin do tjetë në pjesën e dytë me ne, gjithë se sirë një e kemi në zemër Fifi, normalisht, këngën e dytë ja performua dhe njësish, kështu që jemi në regullë, besoj. Fifi, ti urojmë suksesin koncert. Have fun, Fifi. Tani, Manushi edhe Benjada, keni diçka në base të veçoni dikën nga konkurentët? Unë jam shumë dakord me Megan, Angela është një super vajzë, ka fizikon për të bo një modele shumë e famshme, shumë e mirë. Do ketë ma shumë besim të vetë vetja, se i ketë gjithë potencialet, i ketë gjithë karakteristikët, edhe s'ka pëse të keshë turp, s'ka pëse mos keshë besim të vetja, se po se ketë ti, se ka asë njëri këtu brënda. Edhe... Okej. Vazhdo pëse je shumë shumë e mirë. Shumë faleminderit. Do me thanë, mas shqiton topit, mos e le karjerën e modelës. Ne jemi drejt një finalet male, se kjo sfilata është rëndësishme, është e fundit, është rëndësishme vetëm si statistikë, se kemi tre breza shqiton topi. Kemi brezën e parë, brezën e dytë të përzirë të Mervin Kurtin, dhe aktualet. Kështu që jemi drejt një finalet male dhe në mbushet zemra me krenari që shofim që në këtë loj formati ne prodhojmë njerëz që duan televizionin, njerëz që lidhen me këtë botën tonë, po këtë vit kam qef të them që edhe të rinj që kanë dëshira tjera. Kanë edhe ëndra shumë të mëdha. Do të thënë më frymëzojmë nga doktoreshët që kemi këtu, po edhe nga, do të thënë, ka njerëz që ka jetë për ti televizionit, e kanë si moto këta dhe studiojnë, kanë interesat tjera. Kam një background profesional, ndryshe nga të tjerët, që ndoshta më kanë ndaluar që të merem edhe fakti para gjykimit që kemi tek shkolla, ndoshta më kanë ndaluar që të merem me një pjesë televizioni ose me pjesën e të bukurës. Edhe dua të them se kam shpërur asë njëherë, por më kam sakrifikuar shumë nga ana e shkollës dhe jam munduar shumë që t'japë të mirën dhe atje dhe këtu, edhe kur mos ta dorëzoj veten tim. Edhe bravo të qoku e datë, se faktikisht edhe ne si staff produksioni i Hidhe Shizon Top, gjithmonë çmimin finale kemi dhënë bursë shkolle, sepse normalisht për tej gjithë kësaj botës e televizionit, modelingu dhe gjithë këtyre gjërat bukurave që shohem, normalisht ne gjithmonë duam të promovojnë shkollën. Oke, shkolla është e para, pas taj vjen qdo gjithë tjetër.
Po mami, ashtu duhet. Se po më ngacmojnë dhe më thrasin mami. Faleminderit shumë Hueda, ishte një mesazh shumë i bukur faktikisht që dhe shumë i dyer. Dhe ne ndërkohë kalojmë tek çmimet tjera. Është rrata te katër çmime tjera që do japi Nevina së bashku me Edin. Hajde Nevina, hajde. Këto vi këtej nga më ke më afër. Ku e keni më mbar? Nevina është bashkëpunëtoria ime e Djella, e cila sot ruaj unë nga Nevina, se Nevina ka shumë. Jo, more jam më. Ka shumë influencë. Ke vendimet e të ardhmes. Jo jeta Nevina. Tani kemi çmime të rëndësishme për dhe mos i trem. Do japim vlerësime për gjithë performancën që kanë bërë këtu në Shizon Top. Dhe do të nisë në fakt me një çmim që mua më pëlqen shumë, futu. Me Best Portrait, portretet më të mira. Wow, pa. Që më vjen keq çuna, por janë të dyja vajza. Vajza që janë komentuar shumë edhe nga fotografët që kanë bashkëpunuar me Shizon Top, nga stilistët e ndryshëm, për portretin e veçantë që kanë patur, tiparet e tyre që i kanë spikatur dhe i kanë veçuar nga të tjerët këtu në Hi Shizon Top. Dhe çmimin e marrin Angela dhe Hueda! Urime Angela dhe Hueda! Fitojnë çmimin si Best Portrait, faktikisht dy vajzat janë shumë të kundërta me njëra tjetrën, po të dyja e meritojnë po një soj të çmim. Dhe shiku qalsie. Po pra, duhet largoheni nga kamera, Clarisa, portretet tuaj do t'i shohim. Dhe Dea. Dy portretet më të saktë. Po. Manush, certifikatat mos mi harroni ju. Jo, nuk i harroj certifikatat. Ja, Donald, faleminderit shumë Donald. Faleminderit. Kush e ka mikrofonin? Dorzon Nevina certifikatat. Urime. Edhe Angela, shumë urime dhe sukses. Urime vajza dhe njerë, një duar të për vajzat. Bëjnë edhe një pasarej të fundit jeni që jeni. Clarisa, falemderit. Unë jam shumë e lumtur. Clarisa, Clarisa, Clarisa. Bravo, vaja, rria të të. Bravo, Eda. Tani kemi në skenë Dea dhe Clarisa. Përshëndetje vajza. Tani që jam në skenë, jam shumë e lumtur që e shkela dhe unë këtë skenë, dhe pse nuk e shkela dot vjet, se ishte si ishte. Dhe falenderoj shumë si ishte, si ishte. Po si ishte atje të cepi, edhe unë doja që të këtu mes. Tani vajzat vjet e kanë pas skenën e mbyllur dhe e donin me patjetër këtë pishinën sepse ju duket madhështore pishina. Edhe unë jam shumë e mërzitur sepse nuk më refuzove vjet edhe të vija si vjet. Gjira, e zoti, gjira mund ta përmbysim gjithë skenarin e botës dhe të kapim dy super spilatë tani me jo. Hajde. Momenti. Kemi edhe çmim tjetër. Kemi edhe dy çmime të tjera, por çmimi i mbetet titulli Best Model. Ata që kanë qenë të përpikt në çdo aspekt, kanë shkëlqyer, kanë patur vështrim prej modeli, portret modeli, ecën e një modeli të vërtet dhe çmime do të shkojnë për një djalë dhe një vajzë dhe i themi emrat tani bashk. Djali që fiton Best Model, Denisi. Urime Denis. Është një çmim shumë i rëndësishëm faktikisht. Është një çmim profesional. Jemi munduar që të zgjedhim Denisin faktikisht që ka qenë i mirë në të gjitha aspektet e modelingut, si në photoshooting, në pasarel dhe çdo gjë tjetër. Te një sportiste për një modeli kompletuar praktikisht. Me të gjitha le të themi. Dhe kemi dhe një vajzë, Best Model. Dhe Best Model, se unë me anglishtën e keni parasysh. Kur kam që në fituar në Hi Shizon Top, e kam komentuar që është kompletuar realisht dhe është me të vërtet modele. Pra, nga këtu, ka hyrë dhe delë të ajo që e meriton dhe nga ka hyrë gjithve në zemër. Paola! Me që ishte në dilemë, sepse kishe marrë me kajsh brullë së filatën këtu. Po. Çmimi Best Model shkon për Paulën. Paula, urime. Urime, Paula. Shumë faleminderit. Të lutem, kapni mikrofonin. Çmimi mos e i merituar. Shumë faleminderit. Ja ku e kemi edhe tu Flori Pritse. Kemi edhe Dolores që dorëzon lule tek Paula. Ja pra dhe mu dhe Paulën. Po. Po Denis. Mu dhe Paulën alën si amelcina në fund.
Tani Gjej, Paula, je lumtur? Jam shumë e lumtur, edhe në çdo puntat nuk kam pritur dot, kam qenë shumë e paduruar për komentet e juris, bëra shumë mirë këtë herë që nuk fola. Sigur. Iku një pa folur. Jam shumë e lumtur, shumë faleminderit. Unë gjithashtu gjithashtu të falenderoj edhe Annabel Flowers për lulet, kaq të bukura që keni dhënë për konkurrentët tan. Faleminderit shumë Paula dhe Denis, mund të ktheheni tek vendet tuaja. Nevina, Edi, Dolores, faleminderit shumë. Edi, kthemi edhe ne. Se tu ka shkëmbime. Brezër, Dolores, faleminderit, Dolores. Unë nuk e di pse e keni patur me kaq shumë qef këtë pishinë, se unë me të vërtetë kam e frikë. Fal pak. Urdhëra. Okej, okay, një sekond, dalë. Edhe kjo po duhet. Sa vjeç ka qenë Nevina kur apo sfilatën atje, ditë? Ka qenë vonë. Sa ka qenë? Ka qenë 18? 20 vjeç. Gjata i kisha për 16. Sa kishte dhe madje në një nga sfilatat e mia të para dhe jam rrëzuar dhe ma kanë nxjerrë edhe te fiksi dhe e mbaj mend atë pjesën. Po. Jo. Atëre, doni ta kujtoni atë kohë? Jo. Shifni si bënda ajo kur ishte 16 vjeç. Hajde, ti si gjëna e vjetë po ta di. Salata ndihmë. Po pse ke këto mani me na vën siklet më Emanuel? Po pse i zemë unë? Unë pensova shikosha një video në Vina. Ne ke pishinë. Vite kanë kaluar që kur ka. Ajo është shumë e mirë se çau bora me një njoll këtu. Edhe më dha këtë legjin që quhet kjo, dhe më tha mbaj këtu tha se duket. Në fakt jemi live dhe çdo gjë ndodh, kështu që është më. Okej, mirë, tani unë e di që jemi në finale, por normalisht që nuk mund të kalonim pa e bërë një sfidë të fundit me konkurentët tanë. Ah. E ndjekim atë sfidën dhe rikthehemi. Gjerët e parë që më ka të rishur të tjeshtë aroma jote, qëfar përdor? Unë përdor Dolce & Gabbana Light Blue. Qëfar asia, sepse do unë përdor Dolce & Gabbana Light Blue. Prap një story. Mhm. Italian Love. E da pëngele vetëm të beauty point. Po normal, tani të gjithë e dini që gjë më rëndësishme, sidomos tek një vajzë, është parfumi, aroma, do me thënë. Dhe ku më mirë se tek beauty point, të dyqani i ri tek Mine Feza, mund të gjeni parfumin ideal për partneren ose partnerin tuaj. Unë çfarë kam zgjedhur do të thuash ti? Unë kam zgjedhur Givenchy Irresistible, e parezistueshme siç janë me. Klasi, ë? Dhe unë po zgjedh Givenchy Gentleman, me që jam edhe vetë Gentleman. Ta përbosh e pak aromen tani të dalërë se qërë gjëto me një jam. Okej, ka aroma i përshtatet fix. Shë du të me e blej kësë se zbonë. Sida, çfarë po shkon këtu? Miftar, ka ardhur vera dhe unë do të përzihet produktet më të mira për të mbrojtur lëkurën time. Këtu kam vajin e kolistarit dhe kam doposole after sun prapë të kolistarit dhe janë produktet më të mira që mund të përzihesh për të mbrojtur lëkurën tënde. Okej, okay, atëherë, këtu mbajti për vete. Ndërsa unë zgjodha këtë parfumin nga Prada, që nuk jam pushmat që e mora sepse kishte një aromë shumë të mirë. Ke bërë zgjedhjen e duhur, Miftar. Eda, kam vërë re një gjë tek ti. Ke shumë prezencë. Çka është sekreti yt? Ti je kaq konfidente. Është vërtet Reza, unë deri më sot nuk e kam zbuluar, por sekreti im është përdorimi i parfumit Signorina nga Salvatore Ferragamo. Signorina është një trend. Signorina është ndryshe. Për zonjufa të vërtetë si ne, ne nuk thyejm shishe, thyejm vetëm zemra. Vajza, a e dini pse Beni më thot që unë gjaj si një modele italiane? Mos vallë përdor aromat orientale të Tesorit d'Oriente? Prandaj edhe këtë radhë ti morë dhuratën e Tesorit d'Oriente.
Po, dhe pa dyshim Beni e ka gjetur linjën të Zori Doriente në dyqanin Aqua e Sapone. Atëherë, duhet të shkoj edhe unë të përdor të Zori Doriente për të qenë një model italiane. E hidhe She's on Top. Konkurentët tanë kanë pasur mundësi të bëjnë një mesazh promocional për Beauty Pointin. Do të shohim ne sa të aftë kanë qenë. Normalisht që dyqani më i ri tek Mine Peza i Beauty Point, ata kanë vendosur si staff dy persona, të cilët kanë dalë pak më mirë le të themi se sa nga pjesa tjetër te ky mesazh promocional dhe unë si gjithmonë kam dy dhurata nga Beauty Point. Sfidën e kanë fituar Reze dhe Eda! Faleminderit. Dhuratat nga Beauty Point janë për ju të dyja. Bravo, ja keni dalë me sukses kësaj radhe. Urime, urime. Do na i tregoni pak se çfarë keni aty brenda si gjithmonë? Një çantë Versace. Sa i bukur. Dhe brenda ka gold and black. Një parfum. Wow. E gjejmë këtu. Se mu gres fustani. Faleminderit edhe njerë, Beauty Point. Faleminderit. Hajde, vajza. Ju e dini që unë sahar flas për busqeshjen. E dini se për kë e kam fjallën, apo jo? Për kë e kam fjallën? Mental Austria. Më fort. Më fort. Dental Med Austria. Dental Med Austria. Sot, faktikisht kemi ndere, si që thashe dhe më heret, të kemi mentorin këtu, mes nesh. Mentori sot do zgjedhi një, apo dy vajza mentor? Më mirë dy se një. Më mirë dy se një. Atëherë, mentori si përfaqësuesi Dental Med Austria ka vendosur të zgjedhi dy vajza, të cilat do bëhen bashkëpunëtore të Dental Med Austria. Do të keni një bashkëpunim. Bravo. Mentor, besoj i ke menduar emrat? Po, pa tjetër, edhe kam shumë kënaqësi që t'ju ndaj me ju këtë opinion tonin, se kë kemi përzgjedhur ne si grup Dental Med Austria. Vajza e parë që të dëshironim të kishim si pjesë e imazhit ton është Angela. Angela! Shumë e bukur. Urime, Angela! Dhe vajza e dytë? Vajza e dytë është Efi. Epi! Faleminderit shumë, mentor. Faleminderit shumë dhe juve që më dhatë këtë mundësi dhe që isha pjesë e bashkëpunimit të She's on Top për sezonin e tretë dhe uroj që të kemi të bashkëpunime më të gjata bashkë me producentin Ed Manushi dhe gjithë stafin tuaj. Na pret një rrugë shumë e gjatë. Edhe sinqerisht ndihem shumë i përgëdhelur që kam marrë kaq shumë komente pozitive nga ju personalisht gjëra dhe nga gjithë të tjerët. Unë të falenderoj nga zemra që ke suportuar një projekt si Hidhe She's on Top dhe gjithashtu njëkohësisht që po bën ëndrat realitet të këtyre të rinjve. Faleminderit shumë edhe një herë. Jam shumë i lumtur që mund të bëjmë gjë të tillë. Angela dhe Efi Urime. Faleminderit mentor. Në ndërkohë, me që e nisëm së bashku me mentorin duke dhënë ca çmime. Ne jemi me bashkëpunëtorët tanë që kemi pas gjatë gjithë kohës në Hidhe She's on Top. Ata kanë vendosur që të përzgjedhin disa nga ju për bashkëpunime jashtë She's on Top-it normalisht. Bashkëpunimet duhet të jenë të dyanshme normalisht edhe me aprovimin tuaj që besoj që gjithve do ju pëlqej dhe do jeni të kënaqur. E nisim me çmimin e Dodonës. Dodona faktikisht do donte të zgjidhte disa nga vajzat që t'jen pjesë e photoshootings të saja. Tani,
ju keni ndjekur domethën Dodonën në Instagram, besoj që e keni parë që Dodona ka gjithmonë fotot më të bukura në Instagram, i kushton shumë rëndësi photoshooting, është e merr shumë seriozisht punën e saj dhe normalisht bën photoshooting me fotografët më të mirë në vend dhe jo vetëm. Kështu që Dodona ka zgjedhur të bashkëpunoj me Angelën. Brava. Urime Angela. Emri i dytë që Dodona ka zgjedhur është Efi. Se po më shrem në ato sy nuk di më. Si kotej le vogël. Po fix. Emri i tretë, se kemi edhe një emër të tretë. Kush? Uina. Nuk ju dëgjoj. Uina. Edhe një herë? Uina. Uina. Urime Uina. Gjira, mund të shtoj diçka? Se nuk dua që kjo që po them të t'ingëlloj si koment ngushëllue, se nuk është as pak. Por në këtë pikë vërtet mendoj që është vetëm pa dashur të heq rëndësinë atij që ta marri, të dy personazheve që ta marrin çmimin e madh. Por mendoj që nuk kam rëndësi fare se kush e merr çmimin e madh. Unë mendoj. Kemi arritur akoma aty. Frit një sekond të dalë në temë, gjira. Duhet pret që këto mundësi që ju jepen, si kjo me Dodona Avdijun, si bashkëpunimi me klinikën Dental Med Austria, ti vlerësoni, sepse janë vërtet mundësitë e para që ju jepen në treg, në këtë profesion që ju duhet të bëni. Dhe në qoftë se ju e merrni seriozisht punën tuaj dhe tregoheni profesionist, ashtu siç jeni mësuar në Shizon Top, kjo është mundësia e artë që ju të ngrijeni shumë në këtë treg. Nuk ka rëndësi se kush e merr çmimin e madh. Kjo është prova më e madhe që mund të jepni në këtë treg për të vërtetuar dhe për të dalë në sipërfaqe. Kaq kisha bravo Megi. Ke fol aq bukur. Më vjen keq që të ndërhyra, të kërkoj ndjesë publike. Okej, tani është momenti tek se kemi edhe ca çmime të tjera. Mos më shihni kështu se po më hani me sy. Çfarë ju kam bërë? Si kam bërë asnjë gjë përveç të mira në jetë. Po sa shumë shmime. Tani, Nevina. Oh. Përshëndetje Nevina. Hi. E kapa gabim, e pash që ishte në bisedë sipër. Tani flisim ca gjëra serioze pune. Urdhëro. Ja, po dallavere me ata dy, kupton? Po patjetër me dallavere. E kanë futën mes atë, ja kanë pitrurin asaj shkretës. Nevina. Pa. Nevina jo më kot është këtu. Nevina që nga fillimi kur ka marr pjesë në Hidhe Shizon Top që ka qenë antare e Juris, më ka thënë që në fund të këti spektakli do të zgjedhi dy emra që do bashkëpunoj me brendin e saj, Nevermind. Nevina, mund të na thuash dy emrat, e filloj me emrin e parë fillimisht. Okej. Po them një nga djemt. Okej. Sepse ende të pak të ndjemt i kam të lirë, dhe i tanim. E, këtu i sekret i kemi tona, s'kemi që ati bëjmë. Nga djemët që ka shkëllqyër realisht edhe në photoshooting edhe në sfilatën që ne patëm e Nevermind në këtu në He She's On Top, ka qënë Nag. Nag, shumë që për mua dhe ishte shumë kënaqësi të bashkëpunonin. Urime Nag? Dhe emri i dytë Nevina? Emri i dytë është një nga vajzat që realisht më ka pëlqyer shumë, me një portret buzëqeshur, që është përshtatur shumë edhe me brandin tonë, edhe me energjinë dhe me atë që duam të përçojmë, dhe ajo është Efi. Efi, urime! A quhet që i mora çift? Vlen kjo? Më duket se po, Nevina. Më duket që edhe ti bashkë si Fifi i keni... E mendon larg Nevina. Faleminderit shumë Nevina. Urime edhe njëherë Nag dhe Efi. Tani, unë do dalë në mes të skenës, sepse kjo është një çmim shumë i rëndësishëm që duhet të them. Është çmimi i fundit për sonte që do japim.
përveç çmimit të madh normalisht. Eventi GX Fashion Week në Milano, kushtuar modës, organizuar nga Gentiana Dervishi, presidente e Shoqatës së Promovimit Social APS Showteam, në bashkëpunim me Arentina Kola, koordinatore dhe fotografe e këtij eventi. Një pasdite që do t'i kushtohet sfilatave, në të cilat veshje do të vijnë në skenë nga duart e shkathat të stilistëve të huaj. Ky event do të zhvillohet në datën 23 shtator të këtij viti. Ky bashkëpunim është i mundësuar nga Nelson Seidia dhe së bashku me stafin përgjegjës kanë vendosur që një nga vajzat e Shizon Top do t'i bashkohet kësaj jave të modës dhe do t'jetë në gjendje të përmbush ëndrën e saj duke sfiluar në pasarelën e këtij eventi në Milano Fashion Week. Vajza që e fiton këtë çmim është duhet ta cek që në start nuk është në dorën ton, e ka zgjedhur vetë stafi përgjegjës për këtë pjesë. Vajza që e fiton këtë çmim është GX Fashion Week Milano. Ajo do të na prezantoj gjithë neve denjësisht më 23 shtator në Milano Fashion Week. Urime Angela. Tani është momenti të zgjedhim 4 pretendentët final për hidhe Shizon Top. Do të zgjedhim 2 vajza dhe 2 djem për hi dhe Shizon Top. Unë ndërkohë do kaloj tek vendim, që të liroj edhe vendin për finalistët tanë. Se cili nga ju që do dëgjoj emrin, do vendoseni lartë. Ju uroj sukseset të gjithve. Emri i parë. I cili është pretendent për të fituar He dhe She's on Top është Denizi! Urime Deniz. Që është pretendent për të fituar He dhe She's on Top është është pretendent për të fituar hi apo She's on Top është është
emri i fundit që është pretendent për të fituar He the She's on Top është Urime, Nag, Denis, Angela dhe Reze, ju jeni 4 pretendentët për të fituar djemt He's on Top dhe vajzat She's on Top. Dhe po më dëgjuat mirë, do të kemi 2 fitues. Për të tretin vit kemi bashkëpunuar me Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë dhe kemi ofruar bursa për fituesit. Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë, këtë vit akademik me fakultet të dedikuar për informatikën, me programe studimi që i përgjigjen risive në fushën e teknologjisë e informacionit dhe nevojave të tregut të punës. Ju mund të dishni studimet në bachelor në inxhinieri informatike, teknologji informacionit dhe komunikimi, informatik biznesi, brenda fakultetit të informatikës, programet profesionale 2 vjeçare për specialist rjetesh kompjuterike, teknik pajisjesh elektronike, për dije të qëndrueshme dhe punësim të sigurt zgjidh Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Bashk ndërtojmë të ardhmen. Këtë vit për herë të parë, 2 programe të reja për mësuesi për arsimin parashkollor dhe mësuesi për arsimin parauniversitar. Atëherë si çdo vit në bashkëpunim me Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë ne kemi dhënë bursa. Këtë vit nuk do japim vetëm një bursë. Do japim 2 bursa. Një bursë do të jetë për një nga djemt që do të jetë bursë master 2 vjet dhe bursa tjetër do të jetë për një nga vajzat që do të jetë bursë bachelor për 3 vite. Dhe tani është momenti që ne të shpallim fituesin. Që unë nuk dua ta bëj. Nagi! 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 Së bashku me antarët e jurisë dhe i themi 2 emrat e fituesve të hidhe She's on Top 3. Jeni gati? Me këtë fillojmë. Fituesit Qeci e hi dhe She's on Top janë 3 2 1 do së sfanë sa më direkt 1 Nardi Rita Nardi Mikrofonin për dy finalistët tanë, kush ka mikrofonin? Shtoj mikrofonin në vratë. Urgent mikrofonin. Urime, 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 Nag dhe Reza. Faleminderit. Reza. Unë ka venu që i kam thëmë bjerën e Nagit, Nag Reza. Ta ne morve. Nag Reza. Si, ju shoh shumë të emocionuar. Nag, Reze mbaje mikrofonin të lutem. Nag. Jam shumë emocionuar. Ja dola. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit Argjira, faleminderit Manush, faleminderit Uris.
Faleminderit gjithë stafit të Top Channel, Graciano, Grimiereve, kameramanëve, të gjithë jam shumë emocionuar tani. Faleminderit që pranuat diversitetin. Faleminderit që i dhatë zëdhënve që në të kaluarën janë bullizuar dhe kanë kaluar gjatë vështira. Dhe sot me kokën e lartë kanë qenë fitues Mami e fitova. Reza. Praktikisht nga që Shqipëria ka shumë vajzat bukra, unë s'ka menu se asë në audicione të pranohe. Edhe, si që thash edhe tek Lipi, jam shumë falenderuse që si një medium ka që masi Top Channel më ka dhenë mundësin që t'jem këtu. Du që t'jem një ndikim për gjitha vajzat që s'kan pas mundësi që i ka ndodhur fatkeqësi apo njerë që kanë qenë më lartë se ato i kanë shkel apo çdo gjë e mundshme. Edhe unë do mundojmë që këtë mundësi që ma keni dhënë t'jam një zë sa më i mirë për gjitha vajzat atje. Bravo! Sezonin e tretë të hi dhe she's on top, Megi Benjada, faleminderit shumë që i tjetë për të programin. I keni vënd bukuri, pa fund të programi. Manushe, të falenderoj nga zemra. Grupi, jeni shumë të mirë, në ju dua të gjithve. Faleminderit, Ilirit, regjisorit, Jeta, menaxhera produksionit. Faleminderoj stafin e Top Channel, kameramanët, vajzat e grimit, Melin, Zanën, të gjithë me radhë. Ndjes nëse kam harruar dikë dhe për fund kam lënë ditin montazherin, ditit të dua. Na për e mirë, jemi të zoni tjetër. Oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte.